Është momenti intervistës së mbrëmjes. Unë e paremrova dhe pak më herët praninë e zotit Gent Strazimiri, deputetit Partisë Demokratike në studion tonë qendrore të lajmeve. Zotit Strazimiri, faleminderit që jeni sonte me ne. Faleminderit për ftesën. Faleminderit për diskutuar disa nga zhvillimet më të fundit politike, të cilat me sa duket janë rindezur pas një periudhe qetësie dhe janë rindezur me njëherë edhe me debate mes palëve në të vërtet. Do doja ta nisim me punën fakt që po bëhet për reformën zgjedhore. Një nga pikat në cilat u rindezën dhe këto debate ishte një artikulim i kryetarit Partisë Socialiste, sipas të cilit reforma zgjedhore dhe puna për reformën zgjedhore nuk po ecën si faj apo si problemi mazhorancës. Ju çfarë mendoni për këtë? Po për fat mirë, procesi i reformës zgjedhore, ashtu sikur se çdo proces tjetër midis pozitës dhe opozitës në Shqipëri është i monitoruar nga afër nga partnerët tanë ndërkombëtar. Natyrisht gjithçka zhvillohet edhe në prezencë të medjave, kështu që qytetarët nuk mund të marrin dot më shumë informacion nga unë, nga ç'marrin çdo ditë faljush edhe prononcimeve edhe të partnerëve ndërkombëtar. Kështu që mbetet vetëm të vlerësojnë realisht qëndrimet e palëve, cili është serioz në qëndrimin e tij dhe cili nuk është serioz qëndrimin e tij. Natyrisht nuk i referohem këtu procesit negociatave, i cili normal në disa pika do të mund të hajë diskutim, sepse qëndrimet nuk janë të ndryshme. I referohem faktit që her pas here Partia Socialiste rezulton të jetë vonusja e procesit, zvarritësia e procesit për arsye të mos arsyes, siç shprehet vazhdimisht kryetari i Partisë Socialiste. Procesi vazhdon, natyrisht ka ngecjet e veta, por në tërësinë e tij unë besoj që edhe për shkak të prezencës dhe të ndihmës së partnerëve ndërkombëtar dhe të misionit OSBE Odirit, natyrisht procesi do të ecë përpara. Natyrisht as pas OSBE Odirit dhe as Partia Demokratike ose mazhoranca nuk ka në dorë të shtojë dozën e seriozitetit apo të dinjitetit të përfaqësuesve të opozitës dhe të kryetarit të saj, në mënyrë që procesi të ecë në mënyrë më solide përpara dhe të mos mbetemi në vend për shkaqe të paarsyeshme ose iracionale. Sa herë që priten në fakt edhe zhvillime nga Brukseli, zyrtar apo lajme përandej, duket sikur ka artikuluar në fakt edhe nga kryetari i Partisë Demokratike, kryeministri i vendit zoti Sali Berisha, sikur ka një lloj qëndrimi bllokues ndaj proceseve në vend nga ana e kryetarit të Partisë Socialiste. Ju çfarë mendoni në fakt në lidhje me qëndrimin që zoti Rama po mban? Në fakt, të thuash duket se është shumë pak, tashmë kjo është kthyer në statistikë. Natyrisht sa herë që procesi është duke ecur me hapa solide, qoftë të vogla, përpara, menjëherë kemi një shkak pretekst të gjetur nga ana e Partisë Socialiste, natyrisht me frymëzimin dhe urdhrin e kryetarit të saj për të mos të ecur më parë, për të mos përparuar në këtë proces. Është shumë e vërtetë që topi është në fushën e faktorëve politik dhe institucional shqiptar, sepse Evropa ka treguar gjithë disponibilitetin që në momentin që ne jemi gati dhe përmbushim ato 12 rekomandime, natyrisht që hapet procesi i marrjes së statusit kandidatit dhe më tej pastaj procesi i hapjes negociatave. Personalisht besoj dhe nuk mendoj se jam i vetmi që Partia Socialiste në mënyrë krejtësisht gabuar ka vendosur të ketë strategjinë e saj elektorale në vitin 2013 me dështimin e shkaktuar për saj të marrë statusit kandidat për Shqipërinë. Dhe besoj që kjo i shpjegon të gjitha. Shpjegon bllokimet e panevojshme, shpjegon zvarritjet e paarsyeshme, shpjegon tensionimin e her pas hershëm të situatës politike në kohën kur marrëveshja po ecën dhe të gjithë kolegët dhe demokratë dhe socialistë në për komisione apo në komisionet tjera ad hoc ku kanë për detyrë të merren me reformat që kemi për detyrim të bëjmë nga Bashkimi Evropian, gjithçka ecën në rregull, në një moment të caktuar gjithçka ndërpritet. Kjo përkon natyrisht me faktin që ne po i afrohemi. Momenti kur duket se ne po i afrohemi dhe një hap më shumë marrjes së statusit, kemi një stopim nga ana e kryetarit të Partisë Socialiste. Po, me këtë vetëm një ndërhyrje të vogël nga Unë nuk besoj se do të mund të jetë një strategji elektorale e efektshme. Shqiptarët tashmë kanë kuptuar që ai është bllokuesi. Por nga Brukseli vjen teksti tek dialogu. Ju për këtë çfarë mendoni? A ka një dialog mes palëve? Dialog ka mes palëve, përderisa ekzistojnë disa tryeza ad hoc dhe ato të komisioneve të përhershme parlamentare, ku ne kemi kaluar me shumë intensitet një shumë të madhe, një numër të madh nenesh dhe në disa prej kodeve të Republikës.
Do të thotë që dialogu ekziston. Dialogu prishet në një moment të caktuar, në fakt të paktën komision të ligjeve pa shkak. Dhe ajo që kam frikë se po i demonstrojmë Bashkimit Evropian është fakti se të paktën njëra prej palëve nuk po tregon si një seriozitetin dhe dignitetin e duhur në këtë proces. Po ju i ndiqni në fakt diskutimet nga afër në komisionin e ligjeve, si është dukur sjellja që ka pasur opozita e përfaqësuar në komision? Po, nuk mund të them asnjë fjalë të keqe ose asnjë opinion negativ për të, se përndryshe nuk do të kishim pasur rezultatin e duhur. Të gjithë kolegët me një nivel profesional të admirueshëm kanë diskutuar për disa javë rresht në mënyrë jashtëzakonisht intensive me orë të zgjatura në komisionin e ligjeve, propozimet e ndërsjellta për nene të caktuara dhe ku ka qenë vërtet as pak lodhja ka qenë e këndshme të marrësh pjesë në ato debate, në ato diskutime, sepse gjithçka ishte një punë thellësisht profesionale dhe e mbështetur mbi argumenta të fortë teknik juridik. Kemi pasur dhe nene me të vërtet delikate, veçanërisht për sa i përket kodit penal, ku jemi përpjekur të tërhiqemi secila prej palëve në një farë mënyrë nga pozicionet politike dhe të mund të lëshojmë diçka nga pozicionet politike të partive, në mënyrë që të marrim në një konsensus teknik, profesional dhe të mos dëmtojmë në këtë mënyrë, duke mos dëmtuar natyrisht edhe cilësinë e kodit dhe të nenit përkatës. Dhe ja kemi dalë shumë mirë. A u reflektua dhe në parlament kjo lloj konsensusi, zoti Strazimiri? Po ju e ndoqët në parlament, mbas disa javësh puna jashtëzakonisht intensive, ditën e fundit, fakt 60 minutat e fundit të diskutimeve në komisionin parlamentar të ligjeve, puna u stopua në mënyrë krejt të parësyeshme për 2 nena, të cilat nuk po duat të hyjë dhe të thellohen për shkak se gjithë debati ka qenë live. Dhe ishte realisht, arsye juridike nuk ishte, as arsye politike nuk ishte për të ndalur në këto 2 nene. Arsye për mendimin tim, siç e kam përkufizuar dhe vazhdoj të jemi bindur për kufizimin që kam dhënë, ishte një arsye thjesht propagandistike. Besoj që ishte një urdhër politik nga lart, pikërisht për të stopuar miratimin e kodit në seancë plenare, në mënyrë që edhe BE-ja në një farë mënyrë të kuptonte që ne s'kemi seriozitetin e duhur. Të merrte një sinjal negativ. Pas kësaj kjo u ndoq dhe nga një seancë maraton e kuvendit, në mënyrë të pashpjegueshme, rreth 10 orë diskutime. Dhe diskutime ku secili prej nesh kishte të drejtën të fliste deri 20 minuta dhe një pjesë e mirë shfrytzuan 20 minutë, duke thënë që nuk kishin ndërmend ta votonin kodin për 1, 2, 3, 4, 5 arsye që në fakt ishin arsye dhe mos arsyes. Dhe mbas 10 orë diskutimesh dhe debatesh në këtë frym, duke akuzuar opozita mazhorancën, që mazhoranca është bllokuesi dhe jo opozita, sepse duhet të merreshin përbazë të 2 kërkesa të parësyeshme dhe as pak profesionale, të ardhura minutën e fundit në komision, në mënyrë që domethënë kodi të kalohej. Mbas 10 orë debatesh, në mënyrë të papritur përpara votimit, zoti Ruçi kërkoi 5 minuta pushim për të bërë një mbledhje grupi, dhe nga kjo mbledhje që realisht zgjati 5 minuta, doli konkluzioni që kodi do të votohej. Ishte natyrisht lehtësuese për të gjithë, por unë nuk mund të them që shqiptarët nga kjo morën një lajm të mirë, sepse pavarësisht se ne teknikisht kaluam kodin penal dhe hoqëm një nga pikat detyrimet e Bashkimit Evropian, ne dëshmuam për fat të keq dhe për përgjegjësinë dhe një veprim me dashje dhe të qëllimshëm të kryetarit të Partisë Socialiste, i dëshmuam Evropës që të paktën gjysma e parlamentit nuk kanë dignitetin e duhur për të mbajtur një qendrim dhe për të shkuar deri në fund, ashtu sikurse nuk kanë dignitetin dhe seriozitetin e duhur që një urdhër politik të gabuar dhe që ka për qëllim bllokimin e integrimit të Shqipërisë t'i thonë jo. Mirë, krerët e partive politike i mbajnë mbi shpinë apo mbi elektorat këto gabime, nëse mund të jenë tilla apo nëse mund të quhen tilla. Në këndvështrimin tuaj, pse do duhet të mbante këtë qëndrim kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama? Po unë besoj që e thash dhe në fillim, besoj që kanë zgjedhur strategjinë e gabuar, mendoj që fushatën e vitit 2013 ata do ta kenë, leitmotivin do të kenë pse mbetëm të fundit. Unë besoj që dita ditës edhe për shkak të kontributit të medias, shqiptarët e kanë marrë vesh që bllokimi në mënyrë të vazhdueshme vjen nga opozita dhe nëse mbesim të fundit, dhe po mbetemi të fundit me sa duket, është pikërisht kjo arsye sepse është pikërisht pengimi i opozitës që po e bën. Por opozita thotë që ne nuk mund të jemi bllokues, mazhoranca nuk mund të derivojë në problemet e saj.
Në fakt, në qoftë se mazhoranca do ta kishte bllokuar, do të ishte bllokuar, do të thotë që mazhoranca do duhet kishte 84 vota, ne nuk I kemi 84 vota. Është pikërisht kjo që e bën procesin të ngadalshëm dhe e bën procesin të vuajë të gjitha kapriçot dhe mos arsyet e opozitës. Duhen 84 vota, mazhoranca nuk I ka 84 vota dhe duhet të merremi vesh me opozitën. Deri tash kemi mbas 2 vjetësh bllokimi dhe bojkotimit parlamentit. Më në fund u ulëm, ju thash kaluam në një frym jashtëzakonisht mirë profesionale, u diskutuan teknikisht gjitha kodët dhe në fund fare vjen një urdhër politik I parësyeshëm dhe I pambështetur në historinë e debatit në Komisionin e Ligjeve apo në Komisionin e Ekonomisë që ndërpret gjë. Po, sillën në vëmendje në fakt dhe një deklaratë kryetarit të Partisë Socialiste I cili nuk votoi disa ligje që kërkonin 3/5 sepse argumentoi se duhet kalonte një kohë derisa gjitha këto projekt ligje të kalonin në sitën e opozitës. Keni dieni për punën që po bëhet për të kaluar gjithë projekt ligje? Po bëhet fjalë pikërisht për një pjesë këtyre projekt ligjeve sapo kaluam ata kërkuan të riktheheshin edhe një herë. Në fakt procedura është e tillë. Ligji mbrin në seancën plenare dhe bëhet gati për votim mbasi ka kaluar të gjithë diskutimin në komisionet parlamentare. Do të thotë u rikthyem edhe një herë në një diskutim që e kishin bërë kolegët përpara, të pozitës dhe të opozitës, dhe të gjitha ato ligje që ishin në seancë plenare dhe u rikthyen edhe një herë në komisione, ishin domosdoshmërisht dhe për shkak të kërkesës së 84 votave dhe 3/5-ave, produkt I përbashkët I Partisë Socialiste dhe I Partisë Demokratike. Do të thotë I mazhorancës dhe I opozitës. Rikthimi në vetvete rikthimi I tyre dhe një herë në komisione do të thotë ishte një humbje kohe për mendimin tim. Kohë cilën Shqipëria nuk e ka dhe unë besoj që këtë e di shumë mirë dhe kryetari I Partisë Socialiste zoti Rama. Prandaj edhe risolla në vëmendje në të vërtetë. Ndërkohë, jo se do të mbetemi edhe për shumë gjatë tek deklaratat e zotit Rama, po në fakt në shtypin e përditshëm sot ishte bërë dhe personazh madje një zotëri me emrin Dreca, nëse nuk gabohem ishi persekutuar politik për ndjekur. Kryetari I Partisë Socialiste bëri me dije se mazhoranca nuk ka bërë sa duhet për këtë lloj shtrese. Vetëm 30 sekonda zoti Strazimiri për ata që mbase kanë humbur deklaratë e sjellin në vëmendje. Vimësisht, lotët e krokodilit të derdhura për ta dhe fjalët lumë të lëshuar në emër tyre kanë qenë fakt dhe fatkeqësisht as më shumë as më pak se sa një tallje cinike. Nuk duhet të kishte pasur paqe në shpirtin e Partisë Demokratike deri kur shpirti I fundit I një të përndjekuri të gjallë apo jo më të gjallë të kishte gjetur paqe. Ne jemi këtu sot për të nisur të diskutojmë me vetë ish përndjekurit kapitullin e programit tonë 3 për një linjë shqiptare që ka të bëjë me integrimin e tyre të plot në shoqëri dhe dëmshpërblimin e tyre të merituar në bazë të një projekti që duam ta diskutojmë, ta detajojmë dhe ta dakordësojmë me ta. Kjo është deklarata, nuk e di kush është komenti juaj. Komenti im. Natyrisht nuk do të merrem me individët që ju përmendët, do të shkoj pak më thellë. Në titullin e kronikës ju kishit që ka një program, po përgatit një program I Partisë Enver Hoxhës për të përndjekurit dhe dëmshpërblimin e dëmeve të përndjekurve nga regjimi Enver Hoxhës. Bollkaq të përmendim është një farsë. Në programin e ashtu quajtur elektoral të Partisë Socialiste, po të shifni keni 2 terma. Zoti Rama bën thirrje për një rilindje shqiptare dhe vetë del krye rilindasi, dhe termi tjetër është term teknologjik refresh. Unë kam përshtypjen që e gjitha kjo është një pallavër dhe besoj që të gjithë shqiptarët e kanë kuptuar, sepse nuk mund të ketë rilindje dhe refresh duke përdorur softin e vjetër të Ramizalis. Zoti Rama sa herë bën refresh, fjala vjen për tryezën e organizuar për drejtësinë, le të themi, sa herë bën refresh I del sërish Femi Abdiu. Është gjyqtari I fundit I cili në Evropën lindore ka urdhëruar dhe ka marrë vendimin të varet një njeri për një poezi e cila nuk I pëlqente partisë. Sa herë bën refresh dhe kërkon një tryezë për rendit dhe qetësinë publike sipas modelit socialist, në krye të saj ka Garmoz Ruçin, ministrin e fundit të sigurimit të shtetit,
Dhe rreth e qark i dalin po të njëjtat fytyrat sigurimit shtetit, të cilët shqiptarët i kanë parë, i kanë provuar se çfarë do të thotë për ta drejtësi e rend, siguri dhe qetësi publike. Në rastin e fundit bëri refresh dhe në fakt doli tek i njëjti kontingjent. Edhe tek të persekutuarit politik, natyrisht dhe në atë kohë ka pasur një kontingjent, po e quajmë të përdorshëm, një kontingjent të deformuar të shtresës tyre, të cilët natyrisht bashkëpunonin me persekutorët. Në atë kohë i quanin spion. Këtë radhë, në këtë kohë nuk kanë çfarë spionojnë, por gjithsesi të përdorshëm mbeten. Unë nuk jam dakord që janë të keq përdorur, as pak, sepse gjë është shumë e trashë për të thënë që njeriu është naiv dhe do ta justifikojë në këtë mënyrë, nuk janë naiv. Unë besoj që janë të përdorshëm, njësoj siç përdoreshin të tjerë persona në vite më parë. Një persekutuar politik të ulet në një tryezë, të diskutoj gjumë me të birin e atij që firmosi për varjen e Havzinelës, është pak, dhe ti besoj fjalëve të tij, është pak e çuditshme për mendimin tim, të duket sikur po e kalojmë edhe këtë. Ajo që unë mendoj se nëse do të takohej dikur, nëse njëri do të uleshin në tavolinë të persekutuarit me zotin Rama, me zotin Ruçi, me zotin Femi Abdiu, që janë në vetë parë persekutorët, do duhet të thoshin që këtë dëm moral dhe financiar që shteti shqiptar po paguan sot dhe që po kërkohet sot, ky dëm është shkaktuar eksaktësisht dhe personalisht nga Femi Abdiu, nga Gramoz Ruçi dhe të gjithë ata që sot marrin pjesë në tryezat që Partia Socialiste organizon. A është kjo një rilindje? Nuk më duket dhe nuk besoj se do të ketë një rilindje të tillë. Ky zotëria që pretendon të jetë rilindasi shqiptar me softin e vjetër të Ramizalis, në fakt ju propozon shqiptarëve të jetë kodoshi një orgjie të madhe ku xhelatët të mund të marrin pjesë bashku me viktimat. Unë besoj që shqiptarët i kanë thënë një herë mirë, jo kësaj dhe nuk është, besoj që është gjë që nuk ja vlen diskutohet më. Jo, doja vetëm të pyesja diçka për të shkuar kësaj çështjes më në thelb. Mendoni që tilla çështje kaq të ndjeshme për opinionin risillen në vëmendje në momente të caktuara edhe për të marrë kapital politik mbase në disa raste? Po natyrisht, jo mbase në disa raste, po në të gjitha rastet. Unë besoj që ka kaluar kufit e paturpsisë të vendosura nga vetë zoti Rama. Të gjithë do duhet që diskutonin më shpesh për tilla problematika. Unë besoj që jo më shpesh, por Partia Demokratike çdo sekond të qenë e saj në pushtet e ka lidhur ngushtësisht me pastrimin e organeve drejtësisë dhe administratës publike nga ata që i shkaktuan këtë dëm dhe këto viktima shtetit shqiptar, dhe natyrisht me përkrahjen e të gjithë viktimave të gjithë shtetës përndjekurve politik. Në këto 21 vjet, ky proces është ndërprer eksaktësisht ditën që Partia Socialiste ka ardhur në pushtet. Unë do të doja që dikush prej atyre zotrive që ishin atje që pranuan të përdoren nga Femi Abdiu, nga Gramoz Ruçi dhe nga partia e Enver Hoxhës, do duhet të pyeste pak zotin Rama, në qeverinë kur ai ishte ministri, zotit Fatos Nana. Janë dhënë dëmshpërblime për burg të padrejtë dhe janë dhënë Ramiz Alis, Aranit Çelës, Rapi Minos dhe të gjithë antarëve të byros politike, të cilët në vitin 98 gjëja parë që u bë mbasi erdhën në pushtet, ju dha pafajësia dhe menjëherë u paguan parat e burgut të padrejtë. Në qoftë se ata kanë bërë burg të padrejtë, do të thotë që krimet që janë bërë ndaj asaj shtrese që aty pretendonte se përfaqësohet për të përndjekurit politik, do të thotë që nuk ekzistojnë. Për ndryshe, në qoftë se ka një dëm të madh, atë dëm e ka shkaktuar Femi Abdiu, Gramoz Ruçi dhe çdo individ që hyn e del në partinë e Edi Ramës, ku ka qenë zyra e Xhelil Gjonit, e Fotoçamit dhe gjithë hierarkëve të tjerë. Shqiptarët e dinë dhe shqiptarët kanë qenë këtu. Unë besoj që atë ditë dikush do të duhet ta pyeste zotin Ruçi çfarë dëmshpërblimi do të jetë të nënës të ëmës, po them të Arben Brocit apo të secilit prej 3 dëshmorëve të tjerë, që Gramoz Ruçi duke qenë ministri i brendshëm i ekzekutoi në mbrojtje të komitetit të partisë që sot kryeson Edi Rama. Kështu që besoj që është jeni totalisht poshtë ekzistencën e një programi për këtë shtëpi. Unë besoj që është thjesht ajo që ju thash. Organizimi turpshëm i një farse që më shumë i fyen edhe tregon se vite më parë të gjithë shoqëri, jo thjesht Partia Demokratike, jo thjesht Demokratët, jo sa herë Partia Demokratike vjen në pushtet dhe ka administron vendin, duhet të shqetësohemi për këto probleme. Janë probleme që nuk kanë lidhje me politikën dhe nuk kanë lidhje me ideologjinë, kanë lidhje me sensorin tonë si shoqëri, me dimensionin tonë human. E kemi ose nuk e kemi. E qartë, zoti Strazimiri ka pasur një largim, themi kështu, nga radat e Partisë Demokratike, zoti Kazmendo Keta, në intervistë që e ka dhënë së fundmi. Ju keni cili është komenti juaj për këtë? Komenti.
Ike zoti Oketa për asnjërin prej kolegëve tanë që jemi në parlament nuk ka qenë gjë e papritur. Zoti Oketa pritet ta bënte që më parë këtë veprim. Unë natyrisht nuk kam asnjë problem me vendimet personale që cili prej kolegëve merr. Por do të doja të sqaroja, unë e dëgjova në shpjegimet e tij zotin Oketa në një televizion tjetër live dhe besoj që në këtë vendim asgjë parimore nuk ka. Në qoftë se do të kishte diçka parimore, gjëja e parë që do të duhet bënte zoti Oketa, do të duhet t'i kthente Partisë Demokratike dhe Demokratëve Durrësit mandatin e tij. Sepse mandati i cilin sot mban secili prej deputetëve, qoftë Partisë Demokratike, qoftë Partisë Socialiste, është një mandat që i përket partisë, veçanërisht në zgjedhjet e vitit 2009. Në qoftë se do të marrim si të mirë qenë që demokratët e Durrësit në vitin 2005 kanë votuar zotin Oketa dhe jo Partinë Demokratike dhe zotin Berisha, mund të t'ja japim këtë po them benefit, sepse në fakt çdo qytetar i Durrësit në zgjedhjet e vitit 2005 ka votuar në 2 fletë votimi, në atë për kandidatin për deputet ku ka qenë dhe emri i zotit Oketa, dhe në atë për forcën politike ku ka qenë emri i zotit Sali Berisha. Në vitin 2009 secili prej nesh është votuar vetëm me 1 fletë votimi, çdo qytetar ka pasur vetëm 1 fletë votimi. Çdo qytetar ka votuar dhe është detyruar të zgjedhë midis Sali Berishës dhe Edi Ramës. Mandati që sot zoti Oketa mban në xhep është mandat që demokratët e Partisë Demokratike, demokratët e Durrësit ja kanë dhënë Sali Berishës dhe jo Gazmend Oketës. Kështu që unë besoj që për ndershmëri ndaj tyre, ai do duhet t'u dorëzonte mandatin të cilin ja kanë dhënë Sali Berishës dhe jo Gazmend Oketës. Nga ana tjetër besoj që është në vazhdimsinë e një lëvizje politike të shumë përfolur dhe që zoti Oketa refuzoi ditë ta bënte të ditur dhe për opinionin publik, pavarësisht se të gjithë e dinë. Zoti Oketa në shpjegimet që dha ditë unë kuptova vetëm një gjë që nuk i tregoi shokut. Dhe kuptohet do të jetë Partia e Bamirit. Do të jetë Partia e Bamirit, unë mos së shumti e shoh si një lëvizje, po të them, jo, e shoh më gjerë se kaq, e shoh si një lëvizje, në qoftë se do ta shohim dhe nga zhvillimet e sotme, është do ta quaja jo pa ironi, një lëvizje bamirësie, që Bamiri dhe Edi Rama bëjnë në drejtim të së djathtës shqiptare. Mos të harrojmë që Bamir Topi, për bamirësi me sa duket, i dha votën zotit Rama me datën 8 maj, do të më duhet deduktoj nga kjo pikpamje që edhe zoti Oketa duhet këtë votuar për Bangjur Zhdakon në Durrës në 8 maj të vitit 2011, dhe në gjithë Për rastin e parë kemi prova, për dytën po përsa kohë nuk reagon ndaj rastit parë, do të thotë që e ka aprovuar dhe me sa duket dhe e ka bërë të njëjtin veprim, po për mua kjo nuk ka ndonjë rëndësi. Ajo që ju thash edhe një herë që besoj që duhet sqaruar është fakti zoti Oketa u largua nga Partia Demokratike, po me vete mori një mandat që nuk i takonte. Mori mandatin që qytetarët e Durrësit ja kanë dhënë Sali Berishës dhe ja kanë dhënë duke i aprovuar dhe mënyrën se si e ka bërë listën bashkë me zotin Oketa brenda. Ka shanse që të marrë një mandat tjetër zoti Oketa? Ato nuk e di, unë nuk besoj. Unë nuk besoj sepse Durrësakët janë një popull i mençur dhe si shumë shqiptar nuk u pëlqen shumë të jesh tinzar dhe të bësh hile. Cili është komendi juaj zoti Strazimiri për këtë shumë të diskutuar çështje të rrjedhjes së votave? Fakt, qoftë nga njëra parti, qoftë nga tjetra, dhe krijimit të këtyre forcave të reja politike? Ligjërisht është në doktrinë, nuk ka asnjë pengesë, çdo deputet nga momenti që bën betimin është deputet i Parlamentit të Shqipërisë dhe i të gjithë shqiptarëve dhe jo i një force politike, do të thotë në doktrinë deputeti nuk lidhet as me partinë, as me zonën që e ka zgjedhur nga momenti që është zgjedhur, ligjërisht. Moralisht, çdo deputet kur del përpara elektoratit ka disa premtime, ka disa detyrime dhe përgjegjësi që ka marrë mbi veten dhe çdo burr deputet do duhet t'i mbaj ato deri në fund, pavarësisht se si shkon, po them, llogaria shumë e vogël, shumë e vockël personale, në krahasim me çështjen e madhe politike. Kush është përballja që tani këta element apo këta deputet kanë me elektoratin e tyre në momentin që ata kanë? Po unë besoj se kanë elektorat. Përpjekja është pikërisht krijohet një vorbull, me ndihmën natyrisht të marrëdhënie, se do ta quaj një marrëdhënie sevapi, në fakt
në një farë mënyrë nuk do doja ta merrni se është dhe emri i presidentit. Një marrëdhënie sevapi ose bamirësie, që vjen nga Bamiri drejt Edit, nga Edit drejt Bamirit. Kjo lojë duhet në një farë mënyrë ose një tjetër të marrë fund, dhe unë besoj që shqiptarët janë aq të mençur dhe aq të vendosur të mos i pranojnë dhe të thonë jo të këtyre lloj aliazheve të pandershme. Si konsideroni ju disa të ashtu quajtura incidente që janë krijuar me institucionin e presidentit apo me presidentin Bamir Topi, në rastin e shpalljes 4 vjetore të pavarësisë Kosovës, në fakt presidenca, sikurse edhe ne dëshmuam përmes vetë njoftimeve dhe fakteve që u prodhuan nga ky institucion, e kishte marrë ftesën për aktivitet, por që në media u artikulua sikur nuk kishte një ftesë zyrtare. Dhe rasti i dytë fakt është ajo që ka ndodhur në Lezhë në 568 vjetorin e beslidhjes së Lezhës, ku presidenti nuk mbërri në aktivitet pasi mendoi se ishte mohuar fjala, ndërkohë kryetari i bashkisë atje thotë që kjo kurse nuk mund ndodhte nëse presidenti do ishte i pranishëm të fliste. Pra këto sjellje të presidentit aktual, zotit Topi, si shikoni dhe sa mund ta ndihmojnë atë në të ardhmen e tij politike? Po është jo serioze. Ju e shpjeguat vetë gjithë historinë dhe unë s'kam që të them më, s'kam që shtoj element. Është jo serioze, është për mendimin tim e papranueshme. Për çdo burr, jo më për kreun e shtetit që të gënjejnë në këtë mënyrë. Zoti Topi në të njëjtën mënyrë identike doli gënjeshtar dhe për rastin e beslidhjes dhe sot mora pak para se të vjetu mora vesh që zoti Rama i pas ka kushtuar një editorial pikërisht për ta ndihmuar. Po, zotin Topi më lejoni të kujtoj që në rastin identik të incidentit them krejtësisht të panevojshëm dhe të turpshëm me festën e pavarësisë Kosovës, media që ka denoncuar zotin Topi si gënjeshtar nuk është as pak media e Sali Berishës, përkundazi mund të jetë një nga mediat më të egra kundër Sali Berishës dhe Partisë Demokratike dhe kësaj qeverie. Kështu që këtu nuk ka vend as për koment, nuk fshihet dot as mbas një lufte politike, po themi të Sali Berishës ndaj tij. Besoj që na duhet ta durojmë këtë siklet, sepse është i sikletshëm një president i tillë jo serioz. Do të na duhet ta durojmë disa muaj dhe të mendohemi mirë kur të zgjedhim tjetrin. Më ka bërë përshtypje në mënyrë të vazhdueshme deklaratat e miqve ndërkombëtar kur vjen puna dhe pyeten prej jush për presidentin e ardhshëm. Natyrisht që refuzojnë të hynë në emra, sepse është herët, por interesant është që kanë vetëm një kërkesë, të jetë njeri me integritet. Integriteti është ai që po i mungon sot kreut shtetit shqiptar. Për këto president fakt do ishte kërkesë. Në çdo kushtetut tjetër, integriteti dhe në çdo vend tjetër normal nuk do të mund të diskutohej fakti që presidenti natyrisht do të jetë njeri me integritet. Këtu sot është kërkesë, është domosdoshmëri dhe kjo vjen mbas presidencës Topi. Do të thotë, ata po na thonë me fjalë tjera, ajo që ju mungon sot është një president me integritet. Këtë president ne nuk e kemi. Këtë po e nxjerrin çdo ditë gazetat të majta dhe të djatha dhe ky president pa integritet përpiqet në mënyrë ose një tjetër të flirtojë me kryetarin e Partisë Socialiste natyrisht për të kontribuar tek e djatha, sepse ai nuk mund të kthehet tek e majta. Apo diskutohet në radhët e Partisë Demokratike, zoti Strazimiri, e di që mbase nuk do marrim një përgjigje, po për emrin e radhës në strukturat e partisë në cilën jeni pjesë? Jo, do të thotë në mënyrë serioze, asaj që ju do të thoni diskutim në forume, jo nuk ka. Natyrisht ka biseda mes miqve, mes shokëve, është një nga çështjet që ne diskutojmë dhe me kolegët. Sigurisht ju thash teksti vendoset tek integriteti i individit që do duhet të jetë kreu i Republikës dhe që duhet të drejtoj reformën në drejtësi që është besoj sektori më i kalbur sot për sot në Shqipëri dhe që ka kapur fundin e saj historik, po them, në nivelin e korrupsionit dhe në mos efikasitetin në ndëshkimin e krimit. Do të jetë nga radhët e Partisë Demokratike? Unë shpresoj shumë dhe besoj që është pikërisht kjo arsyeja për cilët shqiptarët na kanë votuar. Shqiptarët kanë votuar Sali Berishën që t'i drejtojë për 4 vjet. Zgjedhja e presidentit të Republikës është pjesë e këtij mandati 4 vjeçar. Ne kemi detyrimin ton t'i japim tonin e duhur presidencës me personin që do të delegojmë atje, që do të jetë detyrimisht një individ me integritet, një individ që unë besoj ka shansin të hyjë në histori për të rregulluar ca punë dhe për të bërë ca punë shumë të mira
për këtë vend, siç është reforma, të drejtojë reformën në sistemin e drejtësisë, që është detyrë dhe besoj roli kryesor i Presidentit të Republikës në cilësinë e kryetarit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë. E rikthejmë dhe një vëmendjen tek reforma në fakt në sistemin zgjedhor, reforma zgjedhore. Ju, zoti Strazimiri, jeni pro idesë së një votimi elektronik apo kundër? Cili është qëndrimi për këtë çështje? Nuk kam asnjë mendim as pro as kundër. Unë nuk besoj se ato vende evropiane, përfshirë Shqipëria, që nuk e kanë votimin elektronik, kanë një problem demokracie. Unë kur nuk kam menduar se të paktën nga viti 2005 e këtej zgjedhje të njohura ndërkombëtarisht si të lira dhe të ndershme në Shqipëri e kanë pasur problemin tek momenti i votimit apo tek fushata elektorale. Raportet e partnerëve të atyre që na vëzhgojnë thonë qartësisht problemet tona fillojnë në procesin e numërimit, i cili nuk është elektronik, dhe fillojnë procesin e numërimit veçanërisht mbasi është konfiguruar fituesi. Do të thotë që ne kemi një problem me mospranimin e rezultatit. Kjo nuk është gjë që e rregullon elektronika, kjo nuk është gjë që e rregullon as ndërhyrja e ndërkombëtarëve, kjo është një gjë që e rregullon, po them, në rastin konkret, Partia Socialiste duke zgjedhur një lider serioz, një burr që të mos cicëri, po të thotë fjalën e burrit, të komunikojë me shqiptarët si burri me burrin dhe të pranojë verdiktin e shqiptarëve siç duhet ta pranojë burri. Po në fakt, çështja e zëvendësimit të administratës zgjedhore me një administratë jo politike po diskutohet shumë. Po për këtë çfarë mendoni? Po mund të jetë dhe realizueshme. Unë nuk e di, nuk jam pjesë e komisionit të reformës zgjedhore. Nuk kam as pro as kundër mendim për këtë. Megjithëse dyshoj shumë që do të gjesh dot në Shqipëri njëri që nuk ka një anë politike. Do të na duhet, domethënë, në fund fare pastaj të gënjejmë vetëm të bëjmë sikur disa, siç kemi bërë vazhdimisht. Që të bëjmë sikur të besojmë që dikush nuk është i anshëm politikisht. Këtë lloj farse e kemi luajtur çuditërisht në vitin 97-98, kur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u përbë me vullnetin e socialistëve nga 8 socialistë të cilët punonin undercover si të pavarur. Dhe kjo nuk është zgjidhja, sepse nuk ishte zgjidhja në 97-98, nuk ishte zgjidhja as në 2001, dhe unë besoj që në këtë mënyrë, nëse zbatohet dhe respektohet ligji, me transparencën që këto procese kanë pas, veçanërisht e i 2007-ës, 2009-ës dhe i 2011-ës, duke qenë live transmetuara në media dhe numërimi dhe vendimet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, besoj që domethënë duhet ketë faqe shumë të fortë ai që t'u thotë shqiptarëve që nuk kanë parë atë që kanë parë dhe nuk kanë dëgjuar atë që kanë dëgjuar. Kam një pyetje, zoti Strazimiri. Ju thoni sekretari i Partisë Socialiste Edi Rama do të shkojnë në zgjedhjet e radhës me kauzën e, po themi, mosmarrjes së statusit apo qendrimin besoj që ky do të jetë, po. Por kauza e fortë e Partisë Demokratike kush do të jetë? Kauza e Partisë Demokratike është ajo që Partia Demokratike ka pas mision që ditën e parë të themelimit të saj, ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Evropa. Ka një proces institucional të kësaj, siç është procesi i integrimit evropian, marrja e plot dhe antarësimi i plot në Bashkimin Evropian, ashtu sikurse ka edhe një proces kulturor, duke luftuar me traditat tona, me eksperiencën e pakët që kemi në sistemin demokratik, në mënyrë që secili prej nesh ditë pas dite të mendojë dhe të veprojë si evropian, që do të thotë marrim seriozisht ligjin, të marrim të zgjedhim me përgjegjësish liderat tanë, dhe natyrisht që ata që përpiqen të bëjnë dinakun apo tinzarin të mund të dënojmë me votë. Kjo është në thelbe, unë besoj që ky është një mision me cilin Partia Demokratike ka ende punë dhe është një sfidë jashtëzakonisht e madhe. Është sfidë shumë më e madhe se të ndërtosh diçka, qoftë dhe një rrugë shumë të mirë, të ndërtosh një vepër të fuqishme, qoftë dhe për rekordet Guinness. Ky është monumenti shqiptarëve. Të mundet të jemi më në fund pjesë e Evropës, siç na takon, dhe të mund të lëmë pas me përbuzje dhe me vendosmëri të njëjtët njerëz, të njëjtët faktorë, të njëjtët aktorë që na kanë lënë jashtë për 50 vjet. Do të jetë kjo i njëjti konfigurimi i skenës politike në Shqipëri apo shikoni ndonjë konfigurim të ndryshëm? Ç'do të thotë? Jo, i referohem koalicioneve, atyre parazgjedhore. Partia Demokratike ka qenë gjithnjë e hapur për koalicione, para elektorale dhe pas elektorale. Natyrisht ato pas elektorale kushtozohen më shumë nga leximi i votës, sepse duhet të lexosh votën e sovranit dhe të kuptosh se sa mandat ka dhënë dhe si ta ka dhënë dhe për çfarë ta ka dhënë. Dhe në këtë mënyrë janë zhvillohen koalicionet pas elektorale. Përsa i përket koalicioneve para elektorale, kryetari i Partisë Demokratike është shprehur vetë me vendosmëri që do të ketë koalicion edhe më të gjerë mundësisht se në vitin 2009. Si janë marrëdhëniet e Partisë Demokratike me partitë e vogla?
Besoj që janë marrëdhënie të mira. Jo gjithnjë besoj palët janë të kënaqura, por e rëndësishme është që janë marrëdhënie lojale, që janë marrëdhënie të drejtë për drejta, të sinqerta dhe natyrisht të zhvilluara në dritën e diellit dhe përpara. Po, kam dhe dy pika të shkurtra për diskutuar para se të shkojmë drejt fundit. Çështjen Spahiu, në këndvështrimin tuaj po vijnë akuzat forta në fakt nga ai sa artikulohet publikisht zoti Kreshnik Spahiu në lidhje me mazhorancën dhe Partinë Demokratike. Nuk po i artikuloj, sigurisht nuk është mbase momenti që ti marrë me radhë. Ju çfarë mendoni për qëndrimin që ai po mban politikisht? Besoj që nuk ka një çështje Spahiu. Është një rast që duhet harruar shpejt sepse nuk na bën nder as ne as historisë institucioneve të këtij vendi. Për mendimin tim nuk do t'i kushtojmë asnjë sekond më tepër vëmendje sharlatanizmit dhe sharlatanit, që qartazi dritën e diellit paguaj për të bërë punën e shtetit dhe në fakt bënte një punë tjetër dhe këtë e mohonte edhe publikisht. Vazhdon të flas sot, por nuk është i pari do t'i si fundit. Kështu që nuk besoj se duhet të kemi boll probleme të tjera për të marrë sa të merremi me një fenomen që është të shëmtuar. Fenomen kalimtar, kam përshtypjen unë, ne jemi mësuar të tilla fenomenet hidhura t'i ridikulizojmë dhe të bëjmë humor me to, kështu që le të vazhdojmë të bëjmë humor me to. Mirë, zoti Strazimiri, unë të falenderoj që ishe sonte me ne. Unë e falenderoj për ftesën. Falenderoj, të uroj një fundjavë të bukur. Përshëndetje me zotin Strazimiri, nderuar dhe shikues, do doja të sillen në vëmendjen tuaj deklaratën e kryeministrit Berisha, i cili ka qenë i pranishëm sot, sikur se u thash shkurtimisht pak më herët, në aktivitetin në nderim të viktimave që humbën jetën gjatë tsunamit i cili preku dhe centralin bërthamor të Fukushimës në Japoni. E ndjekëm të deklaratë të zotit Berisha dhe rikthehemi sërish të studio. Japonia i dëshmoi njerëzimit forcën e madhe të njerëzve të lirë, të vendit të lirë,